Ke bashkëpunuar me 10 emra. Shumë të njohur natyrisht. Yes. Dallon dot njërin prej tyre ose njërin prej tyre që kam tash më numëruar se sa kam. Jo më numëruar, kuptimin. Domthonë kë ke më për zemër më. Në ansambël Dardania me Fatime Sokolin, me Amadhja, Fatmira Berçanin. Dhe në shkollë tu kam pas pedagog për shembull ishte në Koçinë e Madh, i Brand Tukiçin, Drita Papajanin. Her pas herë vit edhe Vaçezela e Madhe. Dhe unë aty kam menduar se jam këngëtar kur Vaçezela më ka thënë ti je këngëtar. Dhe kur në Vlorë më ka puth Gurmazin, atër kam thënë u që e kam këngëtar me gjithë menë. Se kam pas... Falemderit. Kam pas, dhe mërë kam këtnu me këngëtarët më laj për shumë në koncerti qeveritare, me vaqë më kërarë në Vlorë njëherë... Me vaqë zelën. Me vaqë zelën, në 97, dhe në 87, edhe në 88, për vjetëtëri i krejimit ushtërisë të, kërë në këtnu të sheshtë të, edhe ka qenë vaqë zela, unë, para si visi më kërë në atë koncert, atër kështë e se ishte ushtëria me pushke, me këtë në valë partizansh. Po kam bashkëpunu me shumë këngëtarë, kam bashkëpunu edhe në Amerikë me shumë këngëtarë, me Rita Lidin, Orele Gacin, Elifaren, Albri Adërgjonin, My Sister. My Sister, dhe me Motra. Motra. Atë status e kanë, kush ka hinë shpiteme, e kanë të gjitha.